Konsiderojmë që ky vendim I gjykatës kushtetuese nuk po I jep vend as demokracisë e as kushtetuesisë të vendit, as pak parlamentarisë. Dhe në këtë mënyrë të vendimarë në gjykatës kushtetuese po e konfirmat në njërës sa thellë dhe sa që për rezultatisht është I kapur shtetë të Kosovës dhe sa rësishme është angazhimi për të kulturat të kapi që është për shtetë Kosovës dhe I cindim momentosën si institucion individuale në interes të një partije në për një grupi pjanor politikës që është pjani të atë politikës. Sa për këtë takimin sëtëm, ne kemi diskutuar për këto qështje, pra për vendimin që pas kushtetuese si dhe për seancën e ashme, që për të bëhë javën e ashme. Lëvizave të vendosë që ato që dhe jesë kushtetuese në përgjën, pjesën në seancë, asë të vëtë I bëjmë të në përëfës, dhe asë të fërëmë të jemi pjesës në të në përësitë me bashkëpërëmi me për të përëmë të një përësitë me rrisë dhe pasë të përëmë që